Normal, në rrugën e familjes të Adem Jasharit e kena vazhduar me vëllezër, me shuke, me nipa, mesa, bashkëluftare, domethënë deri në përfundimin e luftës të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Edhe familja Demit, edhe familja Likoshan që i banën masakrat, domethënë ma dhanë atë frymëzimin për më orë dhe me vazhdu luftën se unë kam qenë shtetet jashme. Po me ndihmën e Zotit, domethënë e morëm rrugën për ushtrisë shërimtare të Kosovës, që mi dalë zot atë dhelt, ku të është nevoja. Edhe ma aktive, me kom ma të gatshëm për me mu kundërvyë Serbisë edhe mi dalë zot atë dhelt, ditë ma të vështira që kanë qenë për kombin, për lirin tonë, sot dhe më popullë shqiptarë që e gëzanë. S'ke pas fare amendje, dilema? Asë një dilemë, heq bile, ku me mora knatësi, me ta pru Zotë me luftu për atë dhej. Është knatësia ma madhe një jetë, dhe më thonë njerëzimit taj që, dhe më thonë që mbërën atë dhejën, që i delë Zotë atë dhejën, aja është lera ma shmushme e njeriut. Ju kujtohet kur e keni marrë këtë vendim për ta në luftë? Po vendimin e mora meren, si u masakru familja Likoshanit, unë meren vendimin e mora qatë në atë majnë mbledhet nestrit, i kom hy ballanit edhe, kur njët ballan nuk jam hy, nestrit jam hy ballan, edhe kam ardhë, dhe më thonë, për Shqipëri.